mamit. Wow, camping! Jack? Qa ka bohet more këtu, a film po xhironi a? Nije bre nije film, film jo po serial. Që? Film, po, atë filmin pe xhirojmë. Lesi me të shoqen kthehet në shtëpi. Argjend? E jo Argjend. Po merru vesh me burrin tond, se unë po marr vesh nuk dal prej kësaj shtëpie. Ku, gërgjulkë bre, kap e dilim jashtë menjëherë. Oj, nuse, o sha zoti s'kem as ku shkoj. Vallahile s'keni ku shkoni aq, apo më vika keq, në shpi tonde shkon beqir. Po çfarë shpie o qi? Pe që martova me këtë njerë ke këti gjekut, vjehrën tonde. Kanë përzo krejt për shpi. Axha Beqir, edhe lopët i kanë marrë a? Ma edhe lopë edhe krejt qa pata. Hamdi! Mam, a pas ke ardha? Po, shpirti mamit, kom ardhë. O ma mirë bone që erdhe. Pse? Buk. Rabi, mirë bone që erdhe. Pse? Buk. Për ta se pes sabahet është të lypë buk. Po, a? Argjend, buk! U kall. U, ma, u kalla. Ku qika jam, qka, qa lype më aty? Kesh të bo camping e mu kall plini. Pa plini më në bëko ke koll vetë. Hajt, hajt, me njëherë shko laj, unë ndreqi ato floke dhe mos haro me lëshu ujin e sholës. Me njëherë. Jack, qa dojna me bo mërë me këto bisha në shpi? Jo se di, vlla, veç me t'jap kall neve. Ko ka mirë mja kall shatër? Po ko ka mirë mja kall shatër? Jack, O bab, atja u kolli. Hamdi! Qërë më. Hajt, Hamdi, hajt! Hajt se lypti apet më ka lop. Kërgjulka që aty ki gjetë mi la çorapat, a Jack që ku po mi lanë çorapat me të shpis ku ko, Argjend! Oj, nuse, o mos u mërzit bëse, çorapat e mia jo. A tu ma, ja, me mos ta nini Rabi se Beqirit ko ka qerapat, e? Se këti i vjen era misk. Ec mëre ti, te, te, po ti, ti era qerapa vjen vjen si me të pas cëf në e falë lakoriqin e stjetla. Era grën grën zëll. Bravo. I kryva punë. Shumë mirë, bash, bash mirë pas ke bo, drit, akëll e pas ke bo. Ka pe hek ma atë shator me ato dy bisha. Ja, shatorin me dy bisha s'un e heki, le ta hek Gjeku. Jack, Qa po do në ty me heku në shator? Qa po do në ty? A po do në që ju më rrit në mala? Nejse, merru ti vesh me nonën edhe me Beqirin. O bab, a lujna volejboll? Axha Beqir e ka qitë telin, unë shka e marr topin. Qa po do këtë për ty shpia jam këtë? O bërri konvikteve me lu atë bajka? Ani. Që dën, dën, dën. Kur filloj beq ato shkolla, bën me ditë kur filloj... Se, Jack, qka po të vynë tash ty shkolla? Mu s'po më vynë shkolla, po që të farë Hamdin me kapë me të që unë shkollë, që aty veç mos me po të më mësil që knej. Në qerdhe mërë me... A, bën në qerdhe një me me gjuhë? Po, djalin po don me qu në qerdhe, a? O mam, borki po më vërë. Po, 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 po. Po normal që të borko, po. Pes sa bëhet të hongër buk aty. Ku se këtë hongër dhe shatërin. Mëre, mos të them edhe Beqirin se tani me njëherë je hangër kë këto, je hangër ato, e me njëherë këto portalet po na kritikojnë kishe. Dhe ti, që po më shpi është të heci gjuma nej. Se tani edhe për neve po thojnë një banal gjeku nga të gruse, gruja e veç për... E, Po, po çfarë banali Allah ile hajde se serial, kishe o krejt kjo. kishe, di që kishe. O, Beqiru, Oja, hajde se të nxeu uji. ah, po erdha. Hajde. Ama dhe një peshke. Që merre që aty o? Hej, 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 hej! Që, që ki ba, limza? A Jo, bre, jo, bre, moj lemza, çfarë Jo lemza? peshkir, që aftan të Kush peshkir, Jack? Ta mëre peshkir, hej, që është të bo mëre? O, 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 po duhe u lopre, mos i bëni gazepin. Dio kone djeli, unë boti ujtë, pa u lot, tash hajti kjana final. S'du me të po në banjo ty, a mëre vesh? Po jo si banjo, gjë, kjo është tu mas shatori po lona. Ku Jack, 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 mos e le, po do mu la me na prish parketin e ri. Shkom që i bëj? Hamdi, hajde për këma shpitë në lodë. Hajde. Ani, Ora një mëre rri aty! ani bab. Argjend, Pa mërë që ta shumë po shkoj pja fërkoj shpinën, ja be. Jack, Po bre! pe more bën diçka et mi këto bisha pi shpis. Kom jo bos, kom që bëj? Bën ju diçka, jep ju qa po lypin, tapia, sheqerin, kafën, kejt shpin jep jo. Hej, mos mi përmen tapijat. Që po t'ja tapijat që mi ka do boba? Mëre laune, shpër laune, fshinje, vëllnje. Kapijat mos gaboni mimi pa. Gjek, pasha zotin, nëse nuk ju bën diçka, thras policin. Policin, po polici janë zonë, së në vjen. Po, a? Policia! Po, s'po me që. Selim policin dispozicionin tuaj. Shumë të shpejt jeni, si breshka. A më thirri dikush, a më bonëm vesh? Po, unë e të kom thirr. Apo mi qetë qëta pi shpis? Me nërë. Gjek. Më fal. Du të me dalë jashtë. Po valla ka pe qëti një ka një, këtë parë plak. Qysh, kuna? Ti dhe? E që mëre, se s'po thot për mua, tup, pa për këta dy ples, po thot, o, tup! Gjek, respekt pak për uniformën, të lutna. Më më falë, për, roni, për këtë farë uniforme, respekt, dërë kjo uniforme në trup të këti tupit. E, ku puna me... Rabi, falë veç pak. Selim, e pata fjalën për qëta dy pleqt e nxim me mi qitë pi shpis. Ku mi qu, mare këta, po këta pleq, mare, gjëna, mërdhien jashtë. Au, po, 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 mërdhien, gjyna, shumë të shkret. Fort të kam anin ishalla po ngrihen, qitë mi jashtë. Pse a kam bona i sherra? Jo, jo, të mam puna këta, sherr, a disa turt janë. Zoni nuk ju nijet, qyre more, qyre more pak hapi sytë, shpin hallaka ma kam bo. Po pastrane bre Rabë. Argjend! A po i nimon pak Rabës me pastru shpin? Argjenda nuk përzihet në këtë punë veç. Kush je ti se ti, veç nervoz më bën. Kush që ma hjek pe krejes ka se ti ke pru që ta që tu. U! Ti, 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 ti më bën nervoz. Shokryta më dizja. Ani, po ku tanin më re ty për kryt hamdiz, bre. Thu ti që ke ata kry me vlerë. Selim, po. qysh je? A je mirë? Mirë. Apo lodhesh? Mirë, bre, Apo lodh. ki punë? Në shpi a janë mirë Pa krejt? krejt rahat, mirë, Po, a? mirë. Përgjohesh ka dale. Apo mi qetë qëta dy pleq pi shpis më kanë hinë shpi pa leje. Qysh bre pa leje, po kjo është nana e Gjekut. Njerka! E ky? Njerkani! Argjend? A e ki non? Po, none kom, none kom, po unë nuk du mu përzin këtë puna, po merr vesh. Jif, që shumë më nervoz, bre. Po Selim, a të përzina unë? Hiqi, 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 aty. Kap me klikera lujnë në fond që aty. Rob, duhet bre, duhet një arsye më e fort, një argument më i fort. Po, a? Ë, pak, po do këtë që më kanë hinë shpi pa leje, a? Po edhe? Edhe, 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 Po, po, po mire kate, a pak po duket edhe, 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 Robi. edhe, Jack! Hej, a që, ti, ti a ki më në sytja pishe? Qëre, kanë ardhë këtu, me stenda shtatara që a kjo, kanë ardhë ma kanë ndërtu në shpite e më bo. Ku është bre ka ndërtu Gjek? Ej, oj, më në keni, ti a sheh ma lartë se sot dëra? Qëre, a pishe, qëre, që ta të kërgjëlanat, qëre, qëre ku ma kanë ndërtu këtu, shatërën, pa, a o pa lejo, po, kallzëm, Ku mi shpia, ku? Po mi shpi, mi pullaz. Qëre mëre në, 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 në përdhez aty në katë parë, në përdhez në katë parë, në shpi mrena, me një blloc ma kanë bërë. Jo, paragrafi 9 neni 6 Republikës Kosovës numër 13 thot, kjo është katastrofë, nuk lejohet kjo. E, në pronë tuj, kjo është e ndalume. Pra, E, hajde. çu, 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 çu në stacion me mu dytë. Çfarë stacione bre? Çfarë stacioni të stacioni trenit? Ti mu ma dhe besën. Se kur do të kthehem, me mu do të bëj Nuk shpejtoj po të pia kur pa të shpirti s'daj pe këtu. Atë mashtrën me fjohë. Hajde se vja për... Atë duhet, hajde të fjetë, da ba da ba, ba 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 ba, da ba. Po, Robi, po ma me atë që kjo falë, hajde ta shfrytëzojmë pak qitë mini blloc. Shko hedhë edhe ti, hedhë. Pritëm, Jack. Po, po, po. Zemër, po të pres mrena. Pritëm. Po, po, po. Po bab, u kall blini. Su kollë për e flini, po ti koke kollë, po.